Hudhra është një përbërësi thjesht për përfitimet e pabesueshme shëndetësore. Ajo përdoret gjërësit në mjekësinë tradicionale për trajtimin e shumë sëmundjeve. Hudhra është një antibiotik i fuqishëm natyror, stimulon sistemin imunitar dhe normalizon florën e barkut. Por a dini se ngrënia hudhrës në stomak bosh është me të vërtetë efektive në parandalimin e trajtimit nga shumë sëmundjeve. Shkencëtarët kanë zbuluar se konsumimi i hudhrës në stomak bosh e bën atë një antibiotik të fuqishëm natyror. Kjo sepse ajo përmban nga azoti, natriumi, kaliumi, seleniumi, kalciumi, magnez, silic, sulfuri dhe acid fosforik, vitamina C, D, B, fitosterol, ekstrakt dhe vajra esenciale. Hudhra gjithashtu mund të përdoret kundër infeksioneve kërpudhore, gjë që e bën hudhrën një ilaç shumë të dobishëm për shumë antibiotik modern. Disa përfitime shëndetësore: prandalon plakjen, zvoglon nivelin e kolesterolit të kesh në gjak, shkatron një numër të madh të bakterive, ndihmon në mbrojtjen nga sëmundjet e zemrës. Nuk e kishin menduar se ngrënia një thelbi hudhër në mëngjes mund të ketë kaq shumë përfitime shëndetësore. Prandaj sapo të ngrënit në mëngjes, gjëja e parë që duhet të bëni është të pini me pak ujë një thelb hudhër. Nuk është e nevojshme ta kafshoni, pasi era hudhrës do t'ju ngelet gjatë gjithë ditës.